Çmimet e naftës vazhduan të bien të martën në bursën botërore pas sinjaleve se Shtetet e Bashkuara dhe Irani po përgatiten të rifillojnë bisedimet e paqes pas një pauze në luftime. Çmimi i naftës së përpunuar në Brent vazhdon të bie sot me $85.7 për fuqi, krahasuar me dje. Çmimet e Brentit kanë rënë gati me 3%, ndërsa çmimet e VTI-s ranë me 2.6%, përkatësisht në $80 për fuqi barel. Rënja e çmimeve të naftës vjen si një lehtësim pasi Brent arriti në $100 për fuqi javën e kaluar, e mbylli ditën me rreth $97 për fuqi të premten dhe ra në $88.3 për fuqi dje. Pavarësisht ngadalësimit të trafikut në ngushticën e Hormuzit, ditët e fundit dhe kërcënimit për sulme nga rebelët Houthi të mbështetur nga Irani ndaj cisternave në detin e Kuq, tregtarët e naftës duket si janë lehtësuar nga mundësia e një armëpushimi. Përderisa në bursa çmimi është në rënje sipër në vendin tonë nga mesnata çmimet e naftës dhe të benzinave u rritën dukshëm. Dje arsyetimi i Komisionit Rregullator për Energjetik ishte se llogaritja e çmimit të ri gjenerohet sipas mesatarës së javës së fundit, ndërsa sot kryeministri Mickovski tha se tek pas festës së Ilindenit do të vendoset në seancën qeveritare të 4 gushtit për ulje të akcizës dhe të TVSH-s. Сега завършва ona втора половина от месецот и веќе во понеделник ќе направиме просек практично за втората половина од месецот и врз основа на тие параметри ќе се делува на цената на нафтените деривати. Добро е што 2 дена поред паѓа цената. Денеска се стабилизира некаде околу $85-86 за барел. Така што веќе следната недела очекувам поголемо намалување на цената на дизелот и на бензините, но на кое што е важно, а тоа е дека ова е берзански производ, сите ние државите купуваме од исто место, а ние како држава имаме убедливо најниска цена на дизел горивото и на безоловниот бензин во регионот, па и во Европа, би рекол. Përveç Maqedonisë së Veriut, edhe Bosnjë-Hercegovina ka naftën dhe benzinën më të lirë në rajon. Benzinën më të shtrenjtë në rajon e ka Greqia dhe Shqipëria, ndërsa nafta më e shtrenjtë në rajon përveç Shqipërisë e ka edhe Serbia.